Dhe vim kështu këndë shumë në studio për të vjuar sërish të me pak melodi, nota muzikore, me energji të bugur, energji shpirti, sepse gjithmonë kur këndohet, ne vim në vete dhe fillojmë kërcejmë, këndojmë. Se disa do nga plësojt dëshira sot, me gjithse... A e dini kë kemi sot tëftuar në studion tonë? Ja, nuk e dini ende, sepse ne do të prezentojmë tani. Ajo është këngëtarja e mirë njohur, Mimoza Paraveli, e cila vjen sot në një intervjist ekskluzive për ne, ne të falenderojmë shumë. Mëngjes dhe mirë se gata. Mëngjes, mirë se gata. Si jeni? Mirë. Me këto temperaturat që ule ngrien shumë mirë. Na keni munguar paksa? Vide iki, vide iki. Jam bërë, si thona, saj fjallës, mes Shqipëris dhe Greqis. Po të mungon Shqipëria? Më mungon shumë. Janë kujtimet, profesioni që të mbanë të lidur, profesioni, familia, miqtë, mikeshat, normalisht që kure jashtë të mungoj. Ndërsa për këngën, nuk është të ta kemi me rakun, se e fusin dhe i serenatë dhe ande. Edhe popullore. Edhe popullore, të pashmangshme. Kjo Ermal Dashi Badashi është bërë si reklam, në thonjë za e keqe, sepse njerëzit mendoj që unë këndoj vetëm serenata. Dhe thonë, a, jo këndoj vetëm... Serenata të ndashurin në vetë, e shvlerësim, kam rështypje, me gjithë se... Jo vetëm, ju e theksuat, por gjithashtu ju njeni. Ti që, puna jonë është e lidhur me gëzimet familjare. Dhe kur dikush thotë që a, jo këndoj vetëm serenata, unë basa i bje të ngrojmë në djelë. Sigur të kufizojmë. Me gjithate në të të bëjmë gati edhe për të rikujtuar edhe muzikën e bukur që ju këndoni edhe për të asjelë për publikun tonë me imajët e videoklipeve që ju keni realizuar. Mimoza, ju keni lindur dhe rritur në kort për të asjelë edhe njerë në vëmëndje të publikut edhe pse na keni munguar pak. Si u zbulua që ju këndonit? Në cilën mosh? Kam qënë shumë e vogël. 6 vjeqë. 6 vjeqë? Po, sepse ashtu ka qënë Korça. Ndoshta dhe vazhdojnë të jetë, nuk e di, me siguri. Pa ashtu ka qënë. Fëmijët aktivizoheshin që në kopshte, që në shkollat, në klasat e para, filore. Ishin këto aktivitetet e shkollës, koret e fëmijëve. Pastaj startova me festivalet e fëmijëve dhe vazhdoj deri sot. Me gjitha të, ju nuk e keni shmangur asnjëherë Korçën, edhe i keni kënduar Korçës. Shtu që e kemi i këngë tani, të kujtojmë pak se do të fusim në valë edhe ne sa të këndosh pak studio. Si t'ja bëjmë? Po e nisim e klipin një. E shojmë. Do t'i mbajtur vete zërin e dytë. Se në këtë orë të para të mëngjesit jemi... Rinë, e kuptuash më është, se juve duhet që të dali zërët më mirë, po mëngjesë është gjitha që në ndjekin e kuptojmë, por edhe kanë dëshirën e madhe që të gjojmë pak melodik shtu këndëshëm. Ju bë shumë vite në muzikë, 30? Më shumë. E rrita shumë apo e ula shumë? Më shumë, po. Rrite dhe pak. Më rrite dhe pak, do thonë rrë sa vjetë është kjo. E zepë, eksperiencë se jashtë zakonshë në fakt në gjithë këtë rrugëtim. Nuk e një lodhur asë njëherë, këni bërë këngë të bukra, se kurse dhe ishe të gjuëm në tani. Sot kujt i këndoni? Sot kujt i këndoj? Tani po pres të bëj prap këngë të reja, po pres. Kam filluar për gatitjet. Dhe, qartë të them, i këndoj tjetës në përgjithsi. Dashurist, nënës, babajt, vlajt, motrës, tekste nga më të bukra që po bëjnë gjithë këngëtarët. Dhe të shikojmë ma do që lojnë më shenjë. Dhe i tani ja keni dalë. Besoj se po. Kështu që e një okej. Për të gjitha ta të cilët që janë duke të ndjekur në këtë momente, jam e sigur që do pajtohen me mua me këtë konstatim. Koha ka ndaluar për ju, Mimoza? Jeni shumë e freskët, e bukur, gjithmonë një vëmëndje e madhe. Mundojmë të ri e kuruar gjatë gjithë kosë. Sepse kur nuk ndihesh bukur vete dhe duhet të duash vete në spari. Në momenti që ndihesh bukur, je bukur për gjithë njerëzit, je e shprehatë që ndihen. Edhe këndon më bukur, edhe flet më bukur. Vënë të gjitha bashkë. Mirë, përveç se muzikës e cila ju shoqëron në çdo ditë të jetës tuaj, po tani me këto punët e shtëpisë,
A merrni ndo pak? Merrem, thua. Kush do mi bëj? Se mos ke shkurtin në një xhiro. Pa tjetër që merrem, pa tjetër me gjitha. Që nga pastrimit e gatimit të gjitha, si çdo femër. Qose e femër, e para është kryesorja pastërtia. Për gjitha. Se kemi filluar në ne burrat kohët e fundit, pastrojmë të lajmë, gatuajmë. Është shumë mirë bëni. Shumë mirë bëni. Përgatiteni për të ndihmuar gratë. Barazia gjinore pra që na kërkoni ju gjithmonë. Bravo. Në të gjithë repertorin tuaj, në disa këngë të konsiderueshme, njërë në cilën do të veçonit shumë dhe do të pëlqenit shumë, cila është ajo? Unë e di që të gjitha është normale, po një që vërtet ndoshta her pas here e gjeni dhe veten duke kënduar kështu si rastësisht. Nuk ti ma bëj shpesh të pyetje, po nuk di ti ndaj në fakt. Kalibard më pëlqen shumë, Varfëri e Mirë më pëlqen shumë. Nuk i ndaj dot. Do ja kërkosh Valbona ta këndoj refrenin e Kalit Bardha. Se dhe është të filloj Ermali. Filloj Ermali. Ermali është gjithë kohës këtu. Po se nuk e shmangin dot. Ermali duhet të zjojsh a në pes, të pinja kafe. Po se ti themi në vektyre që përna ndikin ashtë të pia, dani që ja, nuk e kemi zjojnë në rëm pes. Mirë, oke, nuk, jo, nuk po të... Flen kordat. Kras këngëve dhe videoklipeve që ju keni realizuar, keni pasur edhe një bashkëpunim të suksesshëm me të madhin Mjellaq Andrea. Po, ai është bashkëpunimi i parë. Bashkëpunimi juaj i parë. Në atë kohë ishit ju që kërkuat bashkëpunim? Mjellaqi është kantautor. Po. I krijonte vetë këngët e tij dhe gjithë i këndonin këngët e Mjellaqit. Më gjeti mua, më kapi lapsi për të shoqëruar unë të gjitha këngët, albumin që bërin ato vite, mbas viteve 90 ka qënë. Dhe më kapi lapsi për mirë, më zbuloi dhe vazhdova vetë pasaj me serenatat, me albumet e mija. Pra, ka qënë një augur i mirë, ju thatë më zbuloi. Shumë i mirë, shumë i mirë. A keni menduar të... Jo, gjatë asaj kohës... Unë aktivizohesha dhe në estradën profesioniste të qytetit dhe në aktivitetet e shkollës në Teftatash Kokoqo, shkolla artistike. Po nuk e kisha quar ndonjëherë në përmend që mund të bëja ndonjë album timin, apo ishte augur vërtet shumë i mirë. Keni menduar të risillnit një tjetër bashkëpunim me Mjellaq Andrea? Dëshira ime ekziston, po nuk e di. Duhet biseduar me Mjellaqi. Besoj se po bëri ndonjë këngë të re, pse jo. Ka artistë të tjerë të cilët ju do të preferoni shumë të bëni një bashkëpunim? Ka është dikush në shije tuaja? Që mund të veçojmë dikë? Dgjoj, unë mund të kem shumë artistë dëshirë, do me thënë. Shumë artistë mund të kem për zemër. Po varet sa më kanë ata mua për zemër. Pa tjetër. Kështu që tjetër është çfarë duket nga jashtë dhe tjetër është çfarë... Çfarë funksionon, thua? Po. Me që nuk na këndon në studio, ne kemi këngë të bukur tani, tonë prapë. Kemi gati me regjin, ja të shojmë. Me këtë ritëm të bukur e melodi të bukur, Mimoza do të provojë ndonjëherë, me gjithë se ju jeni drejtuar në një linjë të popullore të serenade, pra gjithë këtë muzikë të këndshme, të këndojë ndonjëherë, për shembull, rap. Fare agimi. As nuk i dëgjoj. Nuk i dëgjoj fare? Jo, jo, fare. Se nuk është fare në shqipë. Po nuk janë shqipët e mija, jo. Nuk janë shqipët e mija. Po tani po dëgjoj një këngën me vëmendje dhe më shumë po shikoj një klipet që janë realizuar aq bukur nga Max Production dhe jam vërtet mirë njëse se jam një natyrë këshu pak flagmatike, nuk di çfarë të bëj njeri ju me mua, se jam ekspresive. Po Bledi e ka gjetur mirë. Sa ndikim keni ju tek prodhimi një këngë? Flas ndikim në kuptimin, do ta kaloni me patjetër tekstin në duar, melodin, duhet të jeni pak grindavece në thonjza për aspektin e mirë të punës? Grindavece jo, po duhet parë me... Me detaje. Ishtë birilojnë të gjitha, po me detaje, duhet parë të gjitha. Këtë këngë që sa po të gjuam është krimi dhe voxit, është një djalëri talentuar shumë. Edhe tekstin dhe muzikën e ka bërë dhe voxi. Mimoza, sa ka ndryshuar tregu muzikor? Ju keni vite në këtë tregë muzikor. Dhe si ka qënë dhe si është bërë sot? Mendoj se dikur ishte me letë. Vërtet pagesat ishin... Jo ka ishte lartë asa që kanë bajtu qëmime tani.
po, të gjithë bashkëpunojnë me menaxher. Me thënë që të arish të kesh kontakte me një këngëtar, duhet pa tjetër të kesh menaxherin tënd. Për të hapur punët, për të bërë videoklipe, për... Me thënë, çdo kontakt bëhet nëpërmjet menaxherit. Ju e keni një të tillë? E gjeta më në fund të tillë. E gjeta në qytetin e Durrësit dhe i falenderoj, është një çift. Kujtimi dhe Sarën janë shumë njerëz të mirë dhe shpresoj që do ecim bashkë. Mirë, gjithashtu do donim të dinim, si është kjo marrëdhënia me këta artistët, se gjithmonë jemi shumë kurioz për ta ditur, që a flasin me njëri tjetrin, a mbajnë marrëdhënia ju, si që theksuam, shumë vite në këtë fush, ju i mbani marrëdhëniet me kolegët tuaj? Po me ata miqtë ngushtë që kam i keshat, po. Kush janë ato? I do me emra. Personazhet e njohura, po? Personazhet shumë të njohura. Po kush më një e di që ata janë shoqëria ime. Po përmend njërin që e kam dhe babain e vajzës që kam pagësuar, është Gena. Do me thënë, me gjithë kolegët i mbaj marrëdhëniet. Po puna jonë është shumë intensive. Lodhen, është e lodhshme jetë e natës, mos ju duket kaq e lehtë publiku kur e shikon, do dalësh nga shtëpia në orën 8 për një aktivitet, do fillosh që në 5-6 të bësh gati. Po varet kur mbaron në 2, mbaron në 3, në orët e para të mëngjesit përfundon në shtëpi, edhe shumë e lodhshme, nuk është e lehtë. Sa orë këndoni? Kështu që dhe komunikimi, në qoftë se këngëtarët nuk arrin, ose dhe muzikantës, edhe me ata jemi shumë të lidhur, lodhen. Kështu që asë njeriu nuk duhet t'ja vesh re atë, pse nuk më ngriti telefoni, pse nuk më morin telefon, se... Është e kuptueshme. Po, pa tjetër. Në çfarë vendesh keni shkuar kryesisht për të kënduar, jashtë Shqipërisë? Në Zvicër, në Amerikë, në Gjermani, në Suedi, Kosovë, këto Maqedoni dihet që i kemi... Besoj, ju presin ashtu si që ka traditën shqiptari me... Urdërëm, falër Mark, se po meresha me valë bunë. Po meresha me mua, sepse unë ndërko, eftoj Piron të më ndjeki gjë gjithë kohës, sepse po bëhesha gati për të bërë një pyetësor me mozën, por ndërko që unë bëhem gati, mund të fokusohesh, Piro, tek Ermali. Faleminderit. Oke, po Ermali. Oke, isha duke të pyetur, isha batut në fakt, mësë të termin, duke që thatë që keni bërë dhe koncerte në Amerikë, në Zvicër, në vëndet të largëta, që kryesisht emigrantët kanë malë për atë kohë që kalën pas. Dhe jo në hedhja e lekut, akoma, kështu ande? Ajo është gja me bukur. Ashtu e ndin, ashtu e ndin. Knaqen kur... Për atë që këngëtari jebë, do me thënë, për alegrin që kryon, për emocionet, për gjithë qka, dhe për lodhjen, se ata e din që çdo punë ati vlerësohet në përmjet tipit. Këshu që thotë, vërtetë, pagesën e tyre e kam, po një tip është një bakshish. Ku jeni befasuar mësë të tepërmi në këtë aspekt? Në cilin vënd? Në Shqipëri, them. Në Shqipëri? Në Shqipëri. Cila ka qënë vlera më e madhe që... Ju e mbani më dhe keson, o, sa mirë. E kaluam shifrën këtë herë. Në komend. Në komend. Në kibem. Për shumë 20.000 euro? Jo, jo. Jo? 10.000? Gjën, këto janë shifra. Të frikshme. Po, asis mund t'i arri ato shifra. Mund t'i bëjnë me 3-0, me 4-0, sa të duan. Më besoj që asë pagesat që marin, nuk janë reale. Kam dëgjuar një emision të një iftuar si sotun me ju, ka qënë një këngëtar në Kosovë, edhe ka thënë një thënje që më kam betur në mëndje, Afrimun Qiqi. Tha, unë në qëpëse do merja këto lek që thonë këta këngëtarët të shumë amaramën, se s'kisha nevoj tjetonja fare në tokë, do shkënja tjetonja në nënë. Pra janë dhe këzëgjurë. Jemi gati në këtë moment, të? Nuk e reale asë. Në nëzishme është që këndoni me shpirë dhe knaqet, shpirë dhe knaqet. Po themi një shifër që... E hangri kjo për shumë. Themi një shifër dhe dikush e pranon atë shifër, dikush e pranon. Po në rim këtu, kush ka mundësi e patole, kush ka mundësi, do t'ap e kraun se ka këngëtarë të tjerë. Sigurisht. Jemi gati në këtë momente, unë do t'nis fjalin me mos, gjithë do t'a plotësoni shkurtimisht. Ndihem e bukur kur? Kur ndjeni e bukur?
kurzojmë nga gjumi. Jam e çlodhur. Okej. Do duhet mos kisha frikë nga, sa? Nga aksidentet. Trego diçka që askush nuk e di për ty. Dhe ndashme ne. A, që se di askush. Po, një, një sekret. E ke ekskluzive për ne sot. Kam e pa ngushtu, kam është. Nuk pi alkohol. Nuk pi alkohol? Jo. Oke, okay. Nëse nuk të zë gjumina... Se zakonisht të gjithë pin alkohol, unë nuk pi alkohol. Edhe kjo është... Nëse nuk të zë gjuminatën, çfarë bën? Çfarë bëj? Filma. Filma, do me thënë jam para ekranit televizorit. Oke, okay. Dhe e fundit, më thuaj një personazh VIP nga fusha e muzikës, qoftë edhe nga fushat e tjera, që nuk të ka kthyer mesazh dhe ta kalëm sin, mimoz. Nuk e di. Nuk e di? Ska sin nga ta? Personat VIP. VIP, po tani personat të njohur të botës së artit. Jo, nuk e di. E di pse se... Asin kolege se kalon sin? E thash dhe mirë, që edhe në qovë se merdi ka në telefon dhe i shkruan dhe nuk të përgjigjet në atë moment, ti e di që kur të zjohet ose kur të ketë mundësin e parë, do t'a kthej. Kështu që nuk jam natyrë që i ve shumë re këto. Okay. Pra se duke marrë parasysh se çfarë artisti është, edhe shife se si është, si mundial është. Shife shkruaj. Unë për shumë nuk do e bëja kur këtë gjë. Shife shkruaj, Erman. Kërë e si shumë që të patëm sot në Faleminderit. Faleminderit shumë për jush, suksese dhe çdo të mirë jetë. Faleminderit. Gjithashtu dhe shkëlqefshi gjithmonë. Mirë, ne kemi rritur në fund për ditën e sotme pas 4 orë transmetim të drejtë për drejtë me shumë intervista, personazhe interesante, informacione, gjithçka që është dashur. Ora është 9 tashmë. Ne ju urojmë një fundjavë të bukur. Shijoni në maksimum, merrni energjinë e duhur dhe ne ritakohemi të hënën në orën 6. Ndërkohë ju lëm në shoqërinë e programacionit të Radio Televizionit Shqiptar. Mirupafshim. Mirupafshim.